Mirë, ndalemi pak në atë çfarë po ndodh në Kosovë, duke parë reagimet dhe kundër reagimet të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, ministrisë së mbrojtjes së Serbisë, por më pas edhe të Kosovës. Ka pasur raportime për dhunë ndaj ish-kreut të listës serbe, ku duket paktën nga ato burime, çfarë thon deri tani është një luftë edhe një përplasje brenda serbëve për interesa private, por edhe për zhvillime të tjera në Kosovë. Ku më e rëndësishme gjatë tyre ditëve që ka marrë vëmendje është sigurimi i bazës ushqimore për forcën e sigurisë Kosovës. Kam Kosovë Gjoci në lidhje të drejtë për drejt. Kosovë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Morella. Mirë, duket se debatet, diskutimet janë rikthyer sërish për atë që zoti Kurti thotë ushtria e Serbisë në kufirin e Kosovës. Çfarë ka ndodhur? Cilat kanë qenë reagimet e deritanishme? Po, si që dim, ne, dhe më në lajmi u bëgë nga, i ditur nga vetë kryeministri me atë statusin ku ofruan edhe pamje, ndërkohë që nuk ishte pak kohë pastaj erdhe reagimi i pari ministrisë së mbrojtjes Serbisë ku u tha se gjithë kjo u bë për shkak se ata po tentonin që të ndalonin prerjet ilegale të pyjeve apo kontrabandën me dru. Gjë që ishte pak sa e çuditshme të vërtetë dhe kjo pastaj solli edhe një reagim që erdhi nga ministri i Maqedonisë, ministri i mbrojtjes së Kosovës, i cili normalisht ka shprehur pak a shumë këtë shqetësim që është pak sa e çuditshme të mendosh se ushtria e Serbisë, këtë rast forcat armatosura, të marrin detyrë për të marrë me idenë se apo prehen apo jo pyet. Pra normalisht gjithë kjo nuk është diçka e re, Esmeralda, nuk është diçka që nuk ka ndodhur më herët. E kemi pa edhe në raste tjera, e thash edhe ditën kur ndodhi realisht, ndoshta ajo çfarë deri diku mund duket pak më specifike është fakti se ka ndodhur në kufirin lindor, pra në pjesën ku zakonisht nuk është se s'ka pas lëvizje edhe në atë pjesë edhe më herët, po pak më rallë, për shembull, është pritje të ketë lëvizje për shkak të rajonit ku ndodhet. Domethënë për shkak se në pjesën tjetër, pra në territorin Serbisë ndodhen qytete me shumicë shqiptare dhe gjithmonë ndoshta më rallë. Pra, Kosovë, lutem, për ta sqaruar pak për shikuesit tan që nuk e kanë shumë të qartë se si ku ndodhet. Pra ushtria nuk ishte vendosur si herë të tjera afër zonës veriore të Kosovës, pra katër komunave në veri të Mitrovicës, por ishte në pjesën tjetër afër ku është Medvegja, Preševa dhe Bujanovci. Po, domethënë realisht Preševa dhe Bujanovci, se ta kemi parasysh Medvegja, pastaj është në një largësi pak më të madhe. Kisha si rajon, aty, po, po si rajon, domethënë këtë herë janë parë në kufirin pra që lidh Kamenicën, që është pjesa lindore e Kosovës, që lidhet realisht me luginën e Preševës. Dhe kjo ndoshta ka qenë ajo e veçanta, jo pse nuk janë parë edhe më herët. Ka pasur raste edhe më herët ku janë fotografuar, qoftë nga ana e territorit Serbisë nga shqiptarët atje, pra nga shqiptarët e Luginës, po me raste të caktuara edhe nga shqiptarët e Kosovës ku ka pas lëvizje të tilla, por ka një kohë gjatë që gjithçka që ka ndodhur me këto lëvizje zakonshme që bën Serbia me ushtrinë, kanë qenë kryesisht të koncentruar në pjesën veriore, apo veri përëndimore, dhe me thënë, pjesën ku lidhë kryesisht komunat veriore deri të rajoni i Pejes, ku lidhët edhe Mali Zi, pra është kjo rajon që zakonisht janë parë shumë shpesh duke levizur, përfshi këtu edhe disa bjeshtë qytete i Stokut, për shembull para disa kohë janë fotografuar, ose dhe pjesa veriore që gjithmonë ka qenë ajo levizja e madhe, qoftë kur ka dislokuar komplet ushtrin, apo kur ka shtuar numrin e ushtarve, apo edhe ku kemi pas me raste për shkak të fluturim të aeroplanëve ushtarak. Kështu që kjo ka qenë ndoshta ajo e veçantë. Normalisht pjesa tjetër tani nuk është se ka, domethënë, komunikata që ka ardhur nga Ministria e Mbrojtjes së Serbisë nuk duhet as lexohet realisht, sepse është totalisht absurde të besohet që ushtria e rregullt merret me çështjet e tilla kur dihet se ato i takojnë krejt dikujt tjetër. Megjithatë, normalisht kjo ka qenë një farë lloj tentimi i Serbisë thjesht për të kamuflu gjithë atë situatë. Por në anën tjetër, mos harrojmë që edhe ne kemi një situatë brenda vendit që pastaj involvon ushtrinë tonë, në një situatë jo aq të këndshme do të thoja. Dhe pastaj edhe reagimi i zotit Kurti në ato momente, domethënë
Kam përshtypjen se ka i doz të vogël të vetë mbrojtjes edhe një farë doz të mbrojtjes të asaj çfarë po ndodh. Kërcënimin për sigurinë që të mbuloj çfarë po ndodh brenda. Tani fatkeqësisht nuk do doja që të ishte kështu, po nuk kem si ta them ndryshe, Esmeralda, sepse në ditën kur realisht pati kritikat më të mëdha për atë se çfarë po ndodh në FSK dhe problemet që ata kanë me furnizim të ushqimit, në anën tjetër zoti Kurti del edhe tregon se kemi një farë lloj kërcënimi me afrimin e ushtrisë serbe dhe në njëjtën kohë po na reagim ai flet për investimet e mëdha në strukturat e sigurisë dhe mbrojtjes. Tani kjo nuk sigur nuk shkon bashkë pak a shumë, sepse nëse ne do të kishim gjërat e tilla, edhe pse është e vërtetë që ka pas një rritje të madhe të buxhetit për Ministrinë e Mbrojtjes dhe për FSK-n, po në anën tjetër kujtohet kur kam bërë një kronik gjatë zgjeruar sa i përket kapaciteteve të mbrojtjes së Kosovës, ekspertët vazhdimisht e kanë lavdruar idenë që është rritur buxheti për FSK-n. Po në anën tjetër ata vazhdimisht kanë pasur thirrje që kjo rritje e buxhetit duhet të reflektohet pastaj edhe në kushte. Jo thjesht rritet buxheti, eventualisht po them për të bler ndoshta armatim ose diçka tjetër, po në anën tjetër ti lësh ushtarët në kushte jo të mira, atëherë nuk do të thjesht nuk duhen asgjë, as armatime, as të tjera. Pikërisht për këtë, Kosovë, çfarë ka ndodhur, nëse mund të na e përmbledhësh pak, sepse kemi dëgjuar reagime të shumta, ndërkohë që kujtoj se Ministri i Mbrojtjes, por edhe Kryeministri vazhdimisht kanë vënë theksin tek rritja e mbështetjes për ushtrinë, kapaciteteve e mbrojtjes, ndërkohë që së fundmi morëm vesh që mira ushtar janë larguar nga ushtria e Kosovës, nga ana tjetër edhe ajo çfarë edhe në kohën e këtij kërcënimi të madh, siç e thot vazhdimisht Kryeministri, ushtarët lihen dhe pa ushqim. Tani, problemi është paksa me i komplikuar, do të thëja, dhe paksa me i gjatë. Pra, bëhet fjallë për një problem disa vjeqare, dhe realisht edhe në basë asaj që farë ka shpjeguar, pa ka shumë ministri, por ka qenë një gjë e ditur edhe me heret, se ka disa vjetë që FSK-ja nuk ka arritur që të siguroj një kompani që të ofroj shërbime, sa i përket pjesës e ushqimit, në mënyrë të rregullt. Për shkak të dështimit të tenderëve, për shkak të ankesave që kanë pasur operatorët ekonomik që kanë aplikuar apo kanë tenderuar për të marr pjesë ose për të fituar tenderin për të ofruar ushqim për forcat e sigurisë Kosovës, e gjithë kjo normalisht si pasojë pak a shumë deri mund të themi që pa tjetër që këtu ka ose keq përdorim ose ka munges për gjithësie sa i përket arritjes së një marveshje me ndonjë kompani që do të ofronte ushqim adekuat për ushtarët. Dhe realisht gjithë kjo ka bërë që ata pastaj të krijojnë ose të gjejnë zgjidhje emergjente, hava të shkurta, gjatë gjithë kohës për të ofru ushqim për ushtarët. Dhe kjo pastaj ka krijuar hapsin edhe për të pas korupcion, e kesh përdorim të fondeve për këtë çështje, por edhe duke mos ofruar asnjëherë shërbime të duhura. Dhe gjithë kjo situatë pastaj ka shkuar as larg sa që komplet stafi që merret me këtë çështje të largohet. Dhe këta janë detyruar pastaj që të marrin staf nga jashtë, ndoshta jo edhe të kualifikuar, po them, konkretisht për atë punë. Tek tash në muajin tetor janë hapur përsëri konkurset për të marrë staf të ri. Pra, e gjithë kjo digun tek ka 2014-2015 ta e kanë këtë problem. Dhe vazhdimisht të mdrejt, nuk është se këtu faj mbedit dhe në të qeveria Kurti, sepse paka shumë këtë probleme kanë pasë dhe qeveri tjera. Ajo që farë ndoshta bije më shumë si barë të zoti Kurti, është fakti se ajo vazhdimisht ndoshta një ndër gjërat më të shpeshta që e ka përdorë, është fakti që ka dyfishuar bugjetin për Ministrinë e Mbrojtjes dhe FSK-n. Po ndërkohë nuk është arritur që të zgjidhet një problem komplet bazik, pra që është ofrimi i ushqimit adekuat për ushtarët. Mos harrojmë që pastaj ka pas edhe raportime nga vetë ushtarët për këtë çështje, por ka pas raportime për shembull edhe për mungesë të uniformave, apo për pajisjet e vjetura, në përgjithësi veshje, veshmbathje. Pra gjitha këto e tregojnë pak a shumë idenë që ky problem nuk është nga sot. Pra po them, një barë të madhe për këtë çështje e kanë edhe qeverit e kaluara. Por, deri diku zoti Kurti
në shumicën e rasteve prapo them ndër gjërat e para apo e dyta gjithmonë që do ta provojmë sa herë që flet për sukseset e tij si qeveri, duke filluar nga menaxhimi i pandemisë, gjë në dytë që do ta përmend është fakti se kanë ndryshuar buxhetin për FSK-n dhe ushtrinë edhe për gjitha, po them, institucionet e sigurisë dhe mbrojtjes. Po në anën tjetër duket se gjithë kjo nuk është se ka reflektuar tamam direkt te kushtet për ushtarët, sepse përmendet edhe ju, është e vërtetë që ka është fol vazhdimisht që ka plot ushtar që po e lën FSK-n. Normalisht në pjesë e madhe kjo e kësaj bëhet për shkak të kushteve, për shkak të pagave jo të mjaftueshme. Dhe kjo ka bërë që jo pak nga ta për shembull edhe jo vetëm të largohen nga ushtria, por edhe të ikin nga Kosova komplet. Kosovë, çfarë ka ndodhur me Goran Rakic? Kam përshivjen se e ka gjetë atë që ka kërku tash e sa kohë. Pakten duhet flasim me baba sa asaj çfarë dim deri më tani në rolla. Bëhet fjalë pra për diçka komplet private. Në bazë të deklarimeve të disa serve të tjerë për mediat kosovare dhe në bazë asaj çfarë kemi arritë kuptojnë dërmi tash, bëhet fjalë pra për qërim e sapësh për shkak të borgjeve. Por ajo çfarë është interesant, e smerala duket se personi që e ka rahur, zotin Rakic, është një nga, është prap familjar, ose vëllau i njerin nga personat që është edhe pjesë e akt akuzës në rastin Banjska. Pra, bëhet fjalë për një pjesëtar të këtyre brigadës së veriut, apo këtyre grupeve tjera që realisht edhe tashme janë shpallur grupe terroriste nga qeveria e Kosovës. Kështu që, domosdoshmërisht që mund të ketë të lidhje, do më në gjithë mund të lidhët dhe lidhëm me qështje personale, po nuk besaj që nuk ka edhe pjesë të asaj që ne do të quajmë politikë ditore dhe aty zhvillime që ndodhin veri. Pra, sepse duhet ta kemi parasysh, Goran Rakic deri para pak kohësh ka qenë kryetari i listës serbe, një nga partit më të mëdha dhe më të fuqishme që ka kontroluar gjithë shka atje. Por në anën tjetër, ka pasur deklarime që gjithë kjo pra është bërë për shkak se zoti Rakic ka borxhe të mëdha ndaj krye kriminalit në rastin Banjska, Milan Radojičić, dhe gjithë kjo situatë pastaj në pamundësi që ai të përgjigjet obligimeve që ka ndaj tyre ka sjell deri tek rasti kur është goditur edhe është rrahur nga një person, pra që prapo them del të jetë vëllau i njerit nga persona që është i akuzuar në rastin Banjska, po ashtu i njohur si pjesëtar i grupeve të cilat qeveria e Kosovës i ka shpallur terroriste aty. E kuptoj. Fakti që s'ka reaguar akoma Vučić tregon shumë. E vërtet. Faleminderit shumë, Kosovë.